Në një dosje voluminoze të përbër nga rreth 80 faqe, qeveria e re ka shpalosur programin e saj për 4 vitet e ardhshme të qeverisjes. Programi shoqërohet nga një hyrje kryeministrit Rama, i cili thekson se misioni i sëmajtës është që të ecë më shpejt për të ndërtuar Shqipërinë e gjeneratës tjetër, dhe se vlerat mbi të cilat ajo do të mbështetet do të jenë liria, përgjegjësia dhe solidariteti. Dhe ndahet në 5 kapituj ku nis me integrimin evropian, rolin e Shqipërisë në Ballkan, sigurinë dhe shtetin e së drejtës për të vijuar me zhvillimin ekonomik dhe shërbimet publike. Në një analizë të gjerë të shtypit është vënë re se ka një mospërputhje mes asaj çka është premtuar gjatë fushatës elektorale dhe programit të prezantuar nga Partia Socialiste. Sa i takon sistemit të shëndetësisë, qeveria ka premtuar reforma radikale për një mbulim universal për kujdesin shëndetësor për të gjithë shqiptarët, rezident ku asnjë individ të mos mbetet pa kujdes shëndetësor. Kujdesi shëndetësor do të financohet nga taksimi ndershëm dhe jo nga sigurimet shëndetësore që paguhen sot, ndërsa qeveria premton ngritjen e shërbimit kombëtar shëndetësor, që do të jetë paguesi vetëm i shërbimit të kujdesit shëndetësor, duke siguruar që askush të mos përballet me pengesa financiare, moshore, gjinore, gjeografike apo kulturore në marrjen e shërbimit të kujdesit shëndetësor. Por në këtë program nuk është përmendur shëndetësia falas, ashtu siç kryeministri Rama ka premtuar gjatë fushatës elektorale. Në pjesën për sistemin e drejtësisë, ekzekutivi i drejtuar nga Edi Rama parashikon të ndryshojë ligjet bazë për disa nga institucionet kryesore me qëllim përmirësimin e strukturës së sistemit të drejtësisë. Qeveria parashikon të ndryshojë ligjin për Këshillin e Lartë të Drejtësisë, për funksionimin e Ministrisë së Drejtësisë, si dhe ligjin për gjykatën kushtetuese. Për të kontribuar në përmirësimin e performancës së prokurorëve, gjykatësve dhe avokatëve, qeveria do të japë një mbështetje të plotë prokurorisë së përgjithshme për të përfunduar vlerësimin e prokurorëve. Të japëm mbështetje të plotë Këshillit të Lartë të Drejtësisë për të përfunduar vlerësimin e gjyqtarëve të ndërmarrë nisma ligjore për t'i dhënë të drejtën gjykatësve ose edhe avokatit të popullit të monitorojë dhe penalizojë avokatët që nuk respektojnë procesin gjyqësor, duke përfshirë edhe rastet e mosparaqitjeve në seancat gjyqësore. Qeveria thuhet në program se do të hartojë dhe miratojë strategjitë kundër korrupsionit në sistemin e drejtësisë, duke hartuar një grup të posaçëm me qëllim rritjen e besimit të publikut tek sistemi drejtësisë. Sa i takon sistemit ekonomik, qeveria e re do të përpiqet të krijojë një model zhvillimi ekonomik bazuar në taksimin progresiv dhe kthimin e vendit në një ekonomi prodhuese dhe eksportuese. Sipas programit të hartuar, për 4 vite të ardhshme pritet një ndryshim total i modelit të taksimit, centralizimit të kontrollit financiar. Bizneset e mëdha do të paguajnë më shumë tatim fitim se aktualisht. Në program nuk jepen shifra, ashtu siç nuk jepen shifra edhe për tatimin progresiv të pagave. Thjesht theksohet se do të rritet ngarkesa fiskale për pagat më të larta, duke u ulur për pjesën tjetër. Taksa progresive, pjesë e programit ekonomik e kundërshtuar vazhdimisht nga opozita, do të jetë baza e politikës fiskale të qeverisë së re. Zhvendosja nga politika e taksimit të shesh drejt politikës së taksimit progresiv, ku kush fiton më shumë të kontribuojë më shumë, do të jetë lëvizja më rëndësishme për të filluar një fazë të re të një politike tërësisht transparente dhe në harmonizim të plotë të grupeve me të ardhurat të ndryshme me ato të shoqërisë në tërësi, të stabilizimit e përmirësimit të politikave fiskale në papajdueshmëri, me arbitrarizimin dhe arrogancën e punonjësve të administratës fiskale. Programi i paraqitur nga Partia Socialiste do të diskutohet sot në parlament në orën 18:00.